një thyrje të stilit zyrtar të takimeve i shoqëruar nga bashkëshortja Liri Berisha, kreu i qeverisë ka ndaluar nëpër dyqane të shumta të Pogradecit, duke u përshëndetur me biznesmen të shumtë, të rinj, burra dhe gra, nga të cilët ka marrë edhe urime dhe shpresa për fitore në zgjedhjet e 28 qershorit. Në takimet kokë më kokë me secilin prej biznesmenëve, Berisha ka biseduar në lidhje me problemet e tyre, duke shpalosur gjithashtu prioritetet e mazhorancës në krijimin e një klime të favorshme biznesi dhe frytëdhënëse për të gjithë qytetarët. Me vizionin e Partisë Demokratike u ka thënë Berisha banorëve të Pogradecit, biznesi do të njohë zhvillim dhe rritje më të mëdha, sepse një klime dur ndihmon në fuqizimin e ekonomisë shqiptare.